Në karierën e feqorshehut në organet e sigurimit, rastet e abuzimeve seksuale kanë qenë të shumta. Njëra nga dëshmit tronditëse tregon se ai përdhunoi vajzën e mikut, më pas e martoi dhe i shkoi në dasmë. Ishte imoral dhe rrugaç. Përballja me këtë akuzë për ish-ministrin e brendshëm është ndër goditjet më të forta ndaj tij në procesin e vitit 83. Fakti që pjesa më e madhe e pohimeve të tilla vinë nga dëshmitare femra, e bën edhe më të sikletshëm pozicionin e feqorshehut. Njëra ndërtoi ish atletja kampione, rrëten se feqorshehu pasi e ka takuar në një konferencë sportive, e ka ftuar në zyrë dhe aty e ka puthur me forcë. Ajo tregoi para hetuesve se fiksimi i tij vazhdoi gjatë, madje feqori urdhroi arrestimin e tim shoqi për të qenë patelashe në lidhjen me mua. Një tjetër dëshmitar, po nga Shkodra, ish vartë si feqorshehu, kur ishte kryetari i degës brendshme aty, tregonte se e kishte parë në krevat me binet zotit shtëpis, në zonë e malësisë madhe, ku ishin ftuar prej tij për të darkuar. Viktima në fjalë sa ishte ndarë nga martesa e parë, kujtonte oficeri i sigurimit, Ismail Pepaj, dhe falëndikimit feqorit pak muaj pas u martua me titullarin e një ndërmarrje. Në vijim të dëshmive për abuzime me femrat, ish ministri brendshëm akuzohet se ka përdorur mekanizmin e arrestimit për të shtënë dorë vajzat ndryshme. Rasti më flagrant është arrestimi i vajzë nga Tropoja në mesin e viteve 70, i denoncuar më së fundmi si veprim monstruoz i skenuar nga njerëzit e feqorsheu. Lidhur me këtë histori, kreu i akuzës Rapimino shprehej në proces se për arrestimin e Ruki Ramës, feqorshehu ka dezinformuar edhe Komitetin Qendror, duke e vlerësuar të drejtët më shtetur provat pa kontestueshme, ndërkohë që ka qenë e kundërta. Po kështu ish ministri brendshëm është akuzuar edhe për prangosjen e Lindita Begës dhe disa grave tjera nga Tirana, dënimi të cilave ishte provuar si kundraliqshëm dhe mbi motive të dyshimta. Recep Kolli, funksionar i lartë i sigurimit të shtetit, duke dëshmuar për rastin e arrestimit Ruki Ramës, pohonte se për të bënë një proces i falsifikuar me gjithë ato poshtërsi. Sipas dëshmitarit, atë e kishte marrë në qafë një punëtor operativ. Rukien Kolli e vlerëson të një vajzë të emancipuar nga partia, me arsim të lartë, një vajzë që partia kishte quar komandante brigade në aksion në Rinis, e kishte quar përfaqësuese në Komitetin Qendror të Rinis, e kishte quar delegate në Kongresin e Gruas. U montua për të një proces të tillë, tregon Recep Kolli. Deri në atë masë sa që u thirr dëshmitari Rrem, një bashkëpunëtor i sigurimit, u sajuan ato pislëqje deri në atë masë sa poshtërsia arriti kulmin. Nga dokumentet rezulton të se në çështjen e saj dilte feqorshehu, ky ishte kryesori, se ky kishte miratuar këtë lloj procesi. Pak a shumë kështu ndodhi edhe me prendushe Dedën, për çështjen e saj ka internimet pa bazuare, poshtërsi të fllitura. Janë zgjisuar gjitha aktet e ekspertimit, dy aktet bazë laboratorit qendror. Në morinë e dëshmive i denoncojnë feqorshehun i shkreun e sigurimit regjimit komunist për sjelljet perverse me femrat. Ajo Ismail Pepës ish punoi si degës brendshme të Shkodrës, është sa trondit se aqe dhe qenëzore. Kemi qenë një natë mysafir në Velipoj, tregon ai, te i miku i feqor. Pasi hëngrëm dark, ai u mbyll fshehtas në njërën nga dhomat e kullës dhe përdhunoi vajzën e shtëpis. I tmerruar nga pamjet që ka parë nga afër, Ismail Pepa shton se aty për aty nuk u ka besuar syve dhe ka menduar për një veprim të turpshëm në efektin e alkoolit. Por, kur ka parë vajzë, vizitat e shpeshta të ministrit në shtëpinë e mikut në Velipoj dhe ndërhyrjen e tij për ta martuar vajzën e përdhunuar me një zyrtar në Lezhë, është bindur për vesin e prorit lartë dhe ka vendosur ta denoncojë te partia. Po çfarë thot tjetër në dëshminë e tij ish zyrtari i sigurimit dhe si është pritur denoncimi në adresë feqorsheut? Qysh nga janari vitit 49 kanë filluar punë dhe në punëve të brendshme në Shkodër. Për një kohë gjatë prej 18 vitesh kam punuar në zonën e Velipojës, duke përfshirë edhe Bregun e Bunës. Në këtë zonë kam qenë punëtor operativ. Feqorshehun e kam njohur kur ky ka ardhur kryetari i degës brendshme në Shkodër. Ka qenë njeri prepotent, arrogant dhe imoral. Me të kam bërë edhe jetën e partisë, por dua të them se ai nuk e përfillte partinë, organizatën bazë dhe asnjëri tjetër. Kur është martuar vajza që përdhunoi ka ardhur nga Tirana edhe feqorshehu. Pasi më takoi mua, më tha se duhet shkojmë dasmë te Luigi, se i kishte dhënë fjalën që kur të martonte vajzën do t'i shkonte në dasmë. Kemi shkuar, kam dhënë peshqeshin për vajzën dhe pasi hëngrëm edhe darkën kemi ikur. Dosja e timore e feqorsheu të shtetej ngopur me rrugaçëri. Mjafton të përmendim letrën që i drejton udhëheqjes, i punonjësit Komitetit Qendror,
Në kohën kur feqori ishte drejtor në Tiranë, ai denoncon se i ka shtyruar vajzën feqor shehu, dhe djemët e tij po përgatitej i ta vrasin. E di mirë, shprehet ai, se po ta vrasin unë do të ngelem pa djemë, pse natyrisht ligji do t'i dënoj me vdekje, edhe vajza do të më dalë turpëruar. Kështu nga tre fëmijë do të mbeten pothuajse fare pa fëmijë. Kërkoj nga komiteti qendror, thot ai, që të merren masa për feqor shehu nëse patën transferohet. Deri kaq arrin ky njeriu në veritur. Atletja PTH e ditëlindjes 1937, bobinatore në uzinën e Durrësit, tregonte se e kishte njohur feqorin kur ishte delegate në konferencën e sportistëve në Tiranë në 1958, sepse i kishte qelluar të rrinte afër tij në sallë. Feqori i jepte karamele, fërkohi me krahun e tij tek atletja. Në fund feqori i kishte thënë ta çonte me makinën e vet deri në Shkodër, por ajo nuk kishte shkuar. Kur feqori kishte shkuar në Shkodër, e kishte kërkuar shpeshherë t'i vinte në zyrë, e ngacmonte rrugës, i fërkonte dorën. Ngacmimi kishte vazhduar edhe në kohën kur atletja ishte martuar në Durrës. Fiksimi i tij për të ishte rritur shumë. Burrin e dëshmitares ja kishin arrestuar se ishte kapur me letra pornografike ndërmarrje. Atletja kishte shkuar në ministri, ku feqori sapo ishte bërë zëvendës ministër. Ai e kishte pritur, e kishte puthur dhe i kishte thënë të vinte tek ai sa herë kishte nevojë. Kur ajo ishte kthyer në Durrës, kishte gjetur burrin të liruar në shtëpi. Në vitin 1967, atletja ishte përgatitur për shkuar me ekipin e atletikës jashtë vendit, por në fund merrve se emri i saj nuk ishte miratuar, për shkak të shoqit si dënuar për shfaqjet huaja. Duke qarë ka shkuar në Ministrinë e Punëve të Brendshme për takuar feqorin, i cili ja kishte nxjerr pasaportën për 4-5 orë. Një rast tjetër dëshmitar ja mban mend që feqori e kishte provokuar sërish në Durrës. Kështu shkruan autori Afrim Imaj, të cilit ju referova në publikimin e panorama.com.al. Është gatje pabesueshme, por edhe motra e tij ka dëshmuar kundër. Po kush ishte feqor shehu dhe cilat ishin kontributet e tij? Ka lindur në Hekal dhe në vitin 43 u përfshi në qetën plak të Mallakastrës. Fillimisht si partizan i thjeshtë e mbon me detyra komanduese. Në vitet 48-49 ishte zëvendës kryetar i degës punëve të brendshme në Gjirokastër. Më vonë shef i seksionit sigurimit dhe kryetari i degës punëve të brendshme në Dibër. Më 1 mars 51 deri më 11 mars 52 kreu studimet në shkollën e lartë të sigurimit në ish bashkimi sovjetik. Në vitet 52-55 ishte kryetari i drejtorisë së punëve të brendshme në Korçë, 55-60 Tiranë, 60-67 në Shkodër. 67 deri në 69 ishte drejtori i drejtorisë parë të sigurimit në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Më 1970 deri më 1980 ishte zëvendës ministri i Punëve të Brendshme. Më 1980 deri në 82 ishin u emëruar ministri i Punëve të Brendshme. Në 22 mars 82 u arrestua dhe u akuzua për veprimtari armiqësore kundër partisë dhe pushtetit popullor. U dënua me vdekje, me pushkatim. Dhe në shtator të vitit 83 u ekzekutua bashkë me Kadrias Biun dhe Lambizi Qishti. Ja pra, ky ishte përbindshi feqor shehu. Faleminderit.